Seanca e fundit ishte shoqëruar me një debat të ashpër mes përfaqësuesve të opozitës dhe ekzekutivit. Në këtë të fundit ishte përfshirë deputetja e PDK-s Blerta Deliu dhe ministrja e drejtësisë Albulena Xhio. Përplasja për rastin Kumanova kishte eskaluar edhe në akuza personale. Edhe jo me ikë nga kuvendi i Kosovës. Pra për ata që se din është fjala për rastin e Kumanovës. E për këtë deputetja Delio ka vendosur që në seancën e sajentës të ketë një sqarim për deklaratat e saj, duke thënë se ato janë deformuar. Për sqarimet sakt, për të parandaluar keq interpretimin e metejmë nga njerës që në mungesë të rezultateve qeverise, duan e deshën që të shpërqëndrojnë vëmendje. Atyre djemve që janë atje, ndjes më të madhe nga unë për keq interpretimin e qëllimshëm që ju e keni bërë në këtë foltore të kuvendit. Kësaj deklarate ju kundërpërgjigj deputetja Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, e cila tha se nuk është hera e parë që deputetja Deliu Kodra ka sulmuar UÇK-n. Nuk është hera e parë që zonja Deliu Kodra sulmon luften. Ajo vjen nga një rajon, si që shpjegoj edhe veti Drenicës, për deri sa këtu në kuvend ka votuar kundër ligjit për personat e dhunuar. Numri më i madh i personave të dhunuar është në Drenicë dhe në Dugagjin. Ajo gjithashtu ka votuar për gjykatën speciale, për kundrejt faktit që sot këtu ngritet gishti dhe akuzohen të tjerët. Megjithatë, në këtë seancë të radhës pati edhe një veprim që bëri bashk deputet. Në tavolinat e këtyre të fundit u vërejtën disa gota dhe shishe qelqi. Deputetja Fitore Pacolli përmes një postimi në rrjete sociale njoftoi se këto gota dhe shishe nga qelqi janë nismë dhe rekomandim që kuvendi të largoj përdorimin e shisheve të plastikës. Ajo shtoi se kanë rekomanduar si komision funksional që deputetët të furnizohen me ujë të rrjetit publik të ujësjellësit përmes shisheve të qelqit. Ndërsa kryetari kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, në këtë seancë kërkoi nga deputetët që të respektojnë masat kundër pandemisë COVID-19. Seanca ka vazhduar punimet edhe në pjesën e mbetur të ditës. 3726.